Jemi pozicionuar për lojën bonus. Loja bonus ka si refren ujin. Të dyja skuadrat janë pozicionuar dhe luhet nga dy pjesëtarë të secilës skuadre. Kush sjell më shumë ujë në peshoren play, shpallet dhe fitues i lojës bonus. Skuadrat janë pozicionuar, kur unë t'jap sinjalin, fillon loja. 120 sekonda koha. Bravo. Sjell. Shko. Gati peshorja po anon deri tani nga skuadra kuqe. Koa është këtu në kronometrin tim. Ka koma ko. Jemi deri tani 40 sekonda. Skuadra kuqe duke që po janon peshorja. Meqi. Mbushni më shumë. Sa po është bërë 1 minutë dhe 1 minutë nga përfundimi lojës. Publiku nuk po e dëgjoj. Publiku. Gati dhe 20 sekonda. Dhe 15 sekonda. 10 tashmë. 7 6 5 4 3 2 1 stop. Dhe afrohemi pak skuadra verdh. Klaeli e mirë, priti për zelo. Bravo. Pëlqen modeli i flokëve. Lojën bonus e fiton skuadra e kuqe. Bëhemi gati për tereni i vështirë. Kemi ardhur në lojën tereni i vështirë me këtë atmosferë, me sinjalin tim. Fillon Belina dhe Levio për skuadrën e kuqe. Jemi gati. Pamerak, jepi, jema njëra. Shpeshe rëdzojemi, por duhet të ngrihemi dhe të vazhdojmë lojën. Bravo! Gati përke paralelet me pishin poshtë. Fantastike, i ka lartë pak dhe këputët. Rotat play, kalon dyja të dyja të dyja. Trau e gulibrit. Opa, bravo. Shtek rathët. Mozaroti ja për shtorën, pastaj Levios dhe Levio niset. Gati, nisu! Bravo Levio! Kalon të gjitha të gjashta gomat, ullet për tek tuneli play. Okej, okay, bëtë gati për paralelen me pishin. Sapo i ka shpëllar mire mirë qorapet. Tek rotat, bravo Levio! Kujdes ke trau e gulibrit, okej. Okay. Kalon në rathin e verdh, rathin roz, rathin e verdh, dhe rathin, rathin roz, dhe stop! E kam baruar rrugtimin skuadra kuqe për 1 minut e 12 sekonda e 15 të qintat. Të bëhet gati skuadra e verdh! Është pozicionuar dhe skuadra verdh me Bledin dhe Tionin. Me sinjalin tim fillojmë lojën. Ca
Sapo Kalon dhe Tuneli Play Etioni. Bëhet gati për tek paralelet me pishin. I ratë shkurt. Kalon dhe gomat. Kujdes tek trau e kulibrit. Vazo, vazo. Jepje tjon. Jepje tjon. E gjithë skuadra verdhësh me ty e tjon. Niset ledi. Kalo bledi tuneli in play. Sa më shpejt. Jepi bledi. Bëhet gati për të paralelet me pishin. I bje shkur dhe bledi. Shpejto. Jepi bledi. Bravo. Okej. Kalon dhe është gati për të kaluar të gjithë radhët. Sa po e ka hapur një rreth. Problem, ka dhe një. Gati. Jepi bledi. Stop! Skuadra verë e ka mbaruar lojën për 1 minutë, 30 sekonda e 75%. I ftoj të dyja skuadrat të më bashkohen bashkë me mua këtu. Skuadra Kuqe, Shkolla Nobel. Skuadra Verdh, Shkolla Victor Hugo. Ishit shumë të mirë. Duart Rokitja ime shkon për skuadrën e verdh, shkon dhe për skuadrën e kuqe. Ju duam shumë. Sot, playin dhe lojën e fundit, tereni vështirë, e ka fituar skuadra... Skuadra e kuqe... Por, një sekundë, ju do t'jeni bashkë me ne në gjysmë finalen e playt. Por, bashkë me skuadrën e verdhë, do t'jemi javën tjetër, sepse për ju ka dhe një shansë të dytë. Do t'jemi javën tjetër, bashkë me skuadrën e verdhë, në plejnë e arqëm. Pra, të dyja skuadrat sot, skuadra Kuqe është në gjysëm finale, dhe skuadra verdhë do t'jetë bashkë me ne, në fundatën e arqme. Miru papshim nga unë Kristi, ju them falim dhe e shumë.